Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama tha sot për zërin e Amerikës se vendi po përballet me një krizë të thellë ekonomike. Zoti Rama tha se borxhet janë thelluar, taksa e shesh dëmtoi ekonominë duke rënduar barrën e taksave ndaj qytetarëve të thjeshtë. Kryetari i Partisë Socialiste të Shqipërisë shprehu mendimet e tij edhe për gjendjen e sistemit të drejtësisë dhe marrëdhëniet mes partive në koalicionin opozitar. Ndjekim tani intervistën e zotit Rama me korrespondentin ton në Tiranë, Iliriana Golli. Zoti Rama, po e bëjmë këtë intervistë në fund të vitit, si do ta karakterizonit vitin 2012 shkurtimisht? Për vendin ishte një vit i vështirë me një rënje dramatike ekonomike, me një borxh publik të rritur përtej mundësisë që ka vendi për ta përballuar borxhin, me një sipërmarrje të tkurur shumë ndjeshëm, me një borxh të njerëzve në vështirësi ndaj dyqanëve të ushqimeve në rendin e rreth 150 milion eurove, me disa politika shumë të dëmshme për vendin, cilat kanë sjell humbje jashtëzakonisht të rëndësishme të pasurisë për bashkët, dhe me një dështim të radhës në marrjen e statusit kandidat apo mos marrjen e statusit kandidat. Në gjithë këtë atmosferë vështirësish, borxhesh dhe krizash, cili ka qenë kontributi i opozitës, cila ka qenë oponenca ose rezistenca juaj që gjërat mos shkonin kaq keq sa i përshkruani? Besoj që kemi një bilanc pozitiv në kuptimin e paraqitjes së një alternative të besueshme përpara shqiptarëve, për një rilindje shqiptare përkundër rënimit të mëtejshëm. Kemi bërë gjithçka kemi pasur në dorë për të kaluar në parlament një numër të konsiderueshëm ligjesh me shumicë të cilësuar. Kemi parë me kënaqësi që pjesa e detyrimeve të realizuara të Shqipërisë në raport me agjendën europiane është ajo pjesë ku është i qëndrueshëm kontributi i opozitës. Një vit i vështirë si shtat ju, me borxhet shtuara dhe me mos kreditim, me mos besim të madh nga bankat për qytetarët, me rënje të investimeve vendase dhe të huaja, çfarë shkoi keq? Duhet të jemi të gjithë vetëdijshëm se Shqipëria nuk vuan sot krizën financiare globale, por vuan përkimin e kësaj krize me shtërimin e një modeli ekonomik dhe social zhvillimi që nuk ka më çfarë jep vendit. Nëse ju mund të njihni një rezultat ose një merit punës qeverisë, është një mandat 4-vjeçar, çfarë do të veçonit si diçka pozitive në ecurinë e qeverisjes? Në rast se unë do të bëja një sforcë për të njohur diçka në përpjekjet e kësaj qeverie, besoj që çka mund të veçohet si pozitive i përket vitit parë të mandatit parë. Do me thënë, në midis vitit 2005 dhe fund vitit 2006, janë marrë disa masa të rëndësishme që mund të konsiderohen si pozitive. Ndërkohë që me vendosjen e taksës shesht, besoj që ka filluar edhe një proces rënimi që ka rritur nga njëra anë barën fiskale mbi njerëzit e zakonshëm, dhe praktikisht ka bërë një spostim të barës përgjithshme fiskale në vend nga korporatat te konsumatorët. Dhe sot çdo njeri i zakonshëm, çdo rrogtar, çdo njeri që merr një rrog për një punë në sektorin publik apo privat, taksohet më shumë se sa 5 vjet më parë, para vendosjes taksës shesht, nëse deri atëherë paguante për shtetin 32 lek në 100 lek,
sot paguan 38 lek me 100 lek. Zoti Rama, ju keni shfaqur edhe po shfaqni ditë për ditë projektin tuaj të ri për rilindjen e Shqipërisë. Megjithatë, kjo bazë me probleme e ekonomisë shqiptare është baza ku ju projektoni të rilindni. Si do ta kryeni, domethënë kapërcimin nga e njëjta bazë? Duke ndryshuar rinjësisht politikën në raport me pasurinë. Në raport me pasurinë e përbashkët në radhë parë, e cila praktikisht sot është një mall pa zot, që po grabitet dhe po shkatrohet. Ne kemi sektor strategjik që sot janë në lëngim agonie, sektori energjetik, sektori i naftës, sektori i pasurive minerare, dhe mbi tokë kemi pastaj një problematik të tërë që lidhet me dërmimin e mjedisit në kushtet kur ne duam të zhvillojmë turizmin, që lidhet me dërmimin e tokës bukës në kushtet kur ne duam të zhvillojmë bujqësinë, që lidhet me shumë halka tjera, një zinxhiri që duhet kputur dhe duhet rindërtuar mbi bazën e një politike të re, e cila me patjetër duhet bazohet në vlerat dhe parimet e një të majtë progresiste të shekullit të ri. E një të majtë që nuk është peng i ideologjisë të majtës klasike, sepse kohët kanë ndryshuar, por që është pragmatiste dhe efektive në masat e saj. Jemi përsërit e ekonomia dhe flasim për korupcionin, disa konkluzionet tuaja gjatë 2012-ës. Korupcioni lidhur pra me reformën në drejtësi, tashmë kemi edhe një KLD shumicën të re, duke filluar nga presidenti dhe disa antarë të rinë të KLD-s, kemi një prokuror të ri. Shqipëria sot, le ta themi hapur, e ka presidentin e Republikës pjesë të ekzekutivit, një nga ministrat. Ndërkohë që sistemi drejtësisë vetëm degradohet. Jemi përpara mbylljes së një viti, ku nga njëra anë ka rezultuar me falje gjithë procesi i tragjedisë Gërdecit, dhe nga ana tjetër, po rezulton një farsë e pashoqe procesi i tragjedisë që ishte janarit. Këto janë dy tragjedi që ky vend duhet i zgjidhi në mënyrë drejtë, për të shpresuar të ketë drejtësi. Ashtu si kundër, jemi parë mbytyes një viti, kur edhe njërë tjetër është qartësisht qimentuar ende më kultura e pandëshkueshmërisë, me faktin që sot Shqipëria nuk është në gjendje të japi asnjë provë të besueshme në Bruksel se i ka aftësitë për ta luftuar korrupsionin, se i ka aftësitë për të prerë lidhjet me shkrimin e organizuar dhe qeverisë, lidhje të përcaktuara dhe në raportin e Departamentit të Shtetit, dhe se i ka aftësitë për ndërtuar një kulturë ndëshkueshmërie bazuar mbi parimin se përpara ligjit gjithë jemi të barabartë. Dhe kjo është dhe një nga arsyet themelore të refuzimit të aplikimit për statusin e vendit kandidat. Po për te këti konstatimi, cili do të ishte kontributi juaj? Shumica ju ka akuzuar se juve keni pasur në dorë të jepni kontributin tuaj në miratimin e ligjeve reformuese për gjykatën e lartë, për gjykatën administrative. Keni ngadalësuar këto reforma sipas tyre? Ne s'kemi bërë asnjë frenim dhe unë nuk besoj për asnjë sekond se Shqiprin e pengon ligji shkruar në letër. Për kundra, si unë besoj se në letër ne kemi një vënd shumë përparuar. Por ajo që e ndanë Shqiprin nga bota ku duhet të integrohemi sot e gjithë ditën, është hendeku mes qëfar kemi të shkruar në letër si ligje dhe qëfar kemi realitet si zbatushmërit ligjit. Sot ne kemi një vënd ku një përqindje shumë e lartë qytetarësh, përqindja më e madhe që unë kam parë në të gjitha sondazhin e kemi bërë vit pas viti,
duke lënë më një anë vitit 97, që ishte viti pasigurisë totale, pra një përqindje e lartë qytetarë beson se në këtë vend nuk ka asnjë siguri dhe se praktikisht vendin e ka marrë në dorë krimi, krimi I rrugës. Ashtu si kundër, shohim se ka një dhunë të shpërfaqur nga të katër anët me ngjarje makabre thuajse të përditshme, që tregon se jetojmë në një vend që është në një krizë të gjithanshme. Është në një proces rënimi të vazhdueshëm. Dhe ky rënim duhet mbaroj dhe është detyra jonë si një aspiratë për bashkët, jo si detyre një parti apo një pale, që të krijojmë kushtet për një rilindje shqiptare, për një rilindje që do të thotë rimëkëmbje ekonomike, e cila përveç tjera është duhet filloj mbi bazën e një parimi shumë thjeshtë që kush fiton më shumë të paguajë më shumë dhe kush fiton më pak të paguajë më pak, jo e kundërta. Për një lidhje që do të thotë një ripërtritje shoqërore ku të ndërtojmë shërbime publike sipas nevojave, jo sipas xhepit. Për një lidhje që do të thotë rivendosje demokracisë ku të japim sens institucioneve dhe ndarjes pushteteve. Për një lidhje që do të thotë ribashkim me Europën, në kuptimin më të thjeshtë dhe më domethënë të kësaj fjale. Çfarë mund të thoni për zgjerimin e koalicionit opozitar për zgjedhjet që po afrohen? Është thënë shpesh se nëse partitë e vogla opozitare do bashkohen rreth PS-s, fitoria do të ishte e parashikueshme. Ne jemi të bindur se viti 2013 do të jetë viti ndryshimit dhe se zgjedhjet e 23 qershorit do të mbyllin kapitullin e rënimit më tejshëm, që është I lidhur drejt për drejt me këtë keq qeverisje, dhe do të krijojmë kushtet për të hapur një kapitull të ri. Sigurisht që nuk jemi në një normalitet demokratik, ku mund të kemi luksin që të kemi disa opozita. Jemi në një anormalitet demokratik, ku rotacioni politik është një domosdoshmëri dhe madje është e para domosdoshmëri dhe kjo do të thotë që janë kushtet për krijuar një aleancë që shkon përtej dallimeve programore me synimin e garantimit të rotacionit. Për këtë arsye ne jemi tërësisht hapur dhe mirëpresim çdo faktor politik që është I gatshëm të kontribuojë për rotacionin dhe për të hapur rrugën që Shqipëria të rikthehet një normaliteti ku se cilit ndjehet pak më mirë dhe më I lehtësuar në vendin e vet. Lutem në fund edhe një urim për shikuesit e Zërit Amerikës. Përmes dritares së Zërit Amerikës, unë do doja që t'ju uroja të gjithë shqiptarëve një vit të ri të gëzuar me më shumë mundësira, me më shumë punësim, me më shumë kujdes për fëmijët dhe për moshuarit nga ana e shtetit dhe në fund fundit një vit të ri që tjetë viti I ndryshimit për të mirën e gjithëve, për të mirën e njerëzve të zakonshëm qofshin socialist, qofshin demokrat, qofshin çfarë do qofshin në përkatësitë e tyre politike, por dhe për të mirën e Partisë Demokratike që ka nevojë që të rikthehet në opozitë për të ribërë partia e atyre vlerave dhe shpresave që sot janë tërësisht të braktisura prej saj. Zoti Rama, faleminderit për intervistën, gëzuar vitin e ri dhe suksese vitin tjetër. Sinqerisht gëzuar ju, gëzuar gjithë atyre që punojnë për Zërin e Amerikës. Faleminderit.